Una camion hormosele në 8 vjetë e 100. Kishte ardhur ajo, ishte në spital, aty në onkologjik, ishte një shkodrane roje, edhe i them masaj, më fali, thash, mundi flasësh pak mosin e kokala? Qare kemë, thama, kam halën e burit, i thash. Kur po zbrisin gratë nga shkallët? Jo, nuk është kjo, thash, jo. Zbriti një tjetër. As kjo nuk është. Kur zbriti kjo, vetëm nga hapat e kam njohur. Thash, kjo do tjetë. Pse, naturisht, unë e kisha parë studente, dhe ajo ishte 60 vjeqe, 62 vjeqe në base atere. Doli, u takuam me mua, u përqafua, kurse vajzës vetëm i fërkoj pak kokën. Pse tha, jam këtu, tha, dhe nuk ke përgëzoj dot vajzën. Edhe i thot vajzës, Rozeta, sa vjeqe jetimi? 5, i tha ajo. Jo, i tha, të duen edhe kaq dit që të bëhesh 5 vjeqë. Dhe me thënë, kaq e përpikt ishte ajo me të gjithë njerëzit e familjes. Këto janë të gjitha korespondenca. Dhe këto unë i gjeta, kur kam vajtur që ajo kishte ndruar jetë. Pse ne vajtëm në korrik që i morëm këto. Se asaj ngeli mendja, në çdo letër që na dërgonte, thoshte, ejni të merrni ato që u kam thënë. Se thoshte e shkreta, që duaj që çdo gjë të mbetet në duar tuaja, që sido që të vi puna të jenë tek juve. Në korrik, bajtëm burë e grua të dy, morëm një makinë spedicion, qar i thoshin atëherë, në Durrës. Dhe nga Durrësi vajtëm në Rrëshen. Ajo e shkreta i kishte mbledhur, ishte lidhur, të gjitha i kishte bërgati. Edhe kur mi ka dhënë këto, që i kishte bërgati, është ullur në atë minderin e saj prej drase, po një këshu, bëri. Mua më duk si kur ajo tani ishte shumë e sëmur. Tha, qërë ke halë mësin e tani u letova, tha, se i lashë në duartë sigurta. Këshu që neve i kemi marë ato në korrik të 83-shit. Janë të gjitha të asajt, janë të pangacmuara, ashtu si që na i kalënë. Po, kryesoria ishte ajo valigje e vogël, se në atë valigje kishte gjithë dorëshkrimet. Një pjesë të dorëshkrimeve të vendë në arshiv pranë Sotir Koles, pasi Sotir Kolea ishte mësuesi im i parë. Edhe neve atë e bëm para 2 vjetëve. E quam amanetin në vënd. Dhe erdhëm këtu pastaj në Gjirokastër. Po atë ditë që vajtëm në arshiv, atë ditë erdhëm, unisëm dhe erdhëm në Gjirokastër. Unë kisha disa sende të sajt që i kisha marrë me vete, pse mendoja që do bënin shtëpinë e Mosines, për cilën është interesuar Arjeta që në fillim, dhe e rregulloi, po për fat keq, dhe një shkëndijë elektrike e dogji dhe gjithë punë e Arjetës vajti dëm. Musineja nuk është e as e Arjetës, as e Bibikës, as e familjarëve të saj, po është e gjithë popullit. Të gjitha ato që ka marrë, përderi sa nuk u bë muzeu, po më thanë që do t'i qërë, pse ajo thotë për muzeun etnografik. Po muzeun etnografik, për fatë keqë, Gjirokastra e bëri në shpinë e Enver Hoxhës. Gjë që për mendimin tim, qofsha e gabuar, është gabim i më i madh. Ai është bërë atje jo pa qëllim, po është bërë me qëllim që Enveri të jetë gjithnjë i kujtuar. Dhe muzeu u bë lart. Tashti, më than një herë që ti çoni atje tek Muzeu Etnografik, jo thash. Te Muzeu Etnografik nuk i çoj. Unë jam razit i mbaj në shpinë time, ashtu siç i kam mbajtur, kisha 39 vjet atëherë. Po në atë muze nuk i qoj, thash, a i është gjelati Mosines. Edhe unë të qoj ato që ajo i ka ruajtur me fanatizëm, ajo ka sjell një sahat mbi 100 vjeqar, thoshte atëhere. Mere me mënd dhe i sot se sa është a i. Apo një tabaqel, apo qar janë ato gjërat e saj që i ka sjell për muzeun. Që që nuk e bëja dot, që t'i qoj atje nuk e bëja dot. Ta një shikyrë. Më vjen kaq mirë dhe e falenderoj këtë Arjetën me gjithë shpirt. Pse nuk harriti dot Gjirokastra ta bëja atë muze.
E për deri sa nuk arriti. Dhe kjo bëri këtë pak muze, po që është i mrekullueshëm, që unë u mrekullova që e pash, dhe më vjen shumë mirë dhe falenderoj. Unë këtu i kam sjell gjërat që të jenë në ruajtje, se bën vaki, hapet një muze për musinen, që unë nuk kam shpresë. Me gjitha të, unë jam e hapur dhe e them me gjithë shpirt që këto dorin këtu, deri sa të bëhet ai muze atje. E nëse bëhet ai muze, këto me ndërgjegje, ma merë mëndja, unë nuk do t'jem ndoshta, se unë tani kalova mjaft, dhe nuk e di se sa jetë do kem, dhe prandaj më shumë unë guta, dhe kam qenë e sëmur, prandaj dhe kam arë këtë shkop në dorë, edhe nuk vija dot që në fillim. Kështu që sot mu bëmbar, fola me kryetarën e bashkisë, që e falenderoj dhe atë, që sendet që sola atë ditë para me 10 e ka musinea datlinjen, me 9-neve kemi qënë këtu, në 22-shin. Edhe disa gjëra, unë i sola qatë here, imbajti i liri, me proces verbal, me gjitha, shumë të regullta, dhe i ka dorzuar, me qënë se i liri iku për në Amerikë, e dokumentat e tia, a i ka dorzuar tek një magazin, këtu nuk e diku është, gjë është në Kala. Fola me kryetarin sot, e falenderoj dhe atë, pse është sjellë shumë mirë. Që dhe ato do i dorëzojnë për që dhe ato do të vinë nesër, do vinë këtu. Unë do shkoj në Kala nesër, ti marë edhe ti bje këtu.